Almanaku on this day. Ngjarjet më të rëndësishme ndër vite. Në Top Albania Radio. Në vitin 1327 në Avignon, poeti Petrarku takon muzën e tij Laura, e cila frymëzoi tekstet e tij të dashurisë. Laura de Noves ndroi jetë nga Mortaja po më 6 prill, por në vitin 1348. 1520 ndron jetë në Rom në një ditë me ditëlindjen në moshën 37 vjeç, Victori Raffaello Sanzio. 1748 arkeologu Roque Joaquin de Alcubierre gjen shtëpinë e epigramëve, gjetja e parë nga gërmimet e Pompeit. 1814 Napoleon Bonaparte heq dorë nga froni francez pas 2 ditësh negociatash. 1896 u përrua në Athinë Olimpiadat e para të epokës moderne. 1909 Robert Perry është njeriu i parë që arriti në polin e veriut. 1916 Charlie Chaplin bëhet aktori më i paguar i kinematografisë botërore. Mutual Film Corporation e paguan 675.000 euro në vit. 1924 Partia Fashiste në Itali fiton zgjedhjet me 64.9% të votave. 1959 filmi Gigi me regji të Vincent Minnelli fiton Oscarin si filmi më i mirë. 1971 ndron jetë kompozitori Igor Stravinsky, në New York autori pjesës Zogu i zjarrit. 1972 fillon transmetimi Telebiela, televizioni i parë privat italian. 1973 Universiteti i Athinës u mbyll në një afat të papërcaktuar nga demonstrata studentore. 1974 edicioni 19 i Eurovisionit fitohet nga Suedia me grupin ABBA. 1979 Belgjika mbyll centralin bërthamor në Tihanj. 1987 Sugar Ray Leonard bëhet kampion bote i boksit në peshat e mesme. 1992 Microsoft lançon sistemin Windows 3.1, një azhërnim kryesor i versionit 3.0. 1992 Shtetet e Bashkuara të Bashkimit Evropian njohin pavarësinë e Bosnjë-Hercegovinës, e shpallur që nga shkurti. 1992 shkrimtari i veprave fantashkencë Isaac Asimov ndroi jetë në moshën 72 vjeçare në New York. 2005 Senati italian miraton ratifikimin e Kushtetutës Evropiane. 2009 një tërmet i fortë shkatron Abruzzo në Itali, numëron 309 viktima dhe 10 shtëpi të shkatruara. 2010 shkencëtarët italo-danez zbulojnë organizma shumë qelizore që jetojnë pa oksigjen. 2012 në Britaninë e Madhe hyn në fuqi vendimi që ndalon ekspozimin dhe reklamimin e cigareve në pikat e shitjes me pakic. 2016 në Meksik lind fëmia i parë me ADN-n e 3 personave, falpunës e ekipit të shkencëtarit Zhong Zhang.